Partia Demokratike është vendosur të kundërshtojë dhe të përdorë çdo mjet për të anuluar ligjin për menaxhimin e integruar të mbetjeve. Kodi zgjedhor përcakton se një referendum i përgjithshëm nuk mund të zhvillohet 6 muaj para përfundimit të mandatit të kuvendit, ku në rastin aktual i bie data 9 mars. Por sekretari i përgjithshëm Arben Ristani, në një intervistë për Ora News, thotë se në qoftë se ekziston vullneti i marr politik, të gjitha afatet ligjore dhe kohore janë të arritshme për zhvillimin e referendumit. Është një procedurë që shumë shpejt do të kalojë në parlament. Parlamenti duhet vendosi që ta pranojë referendumin dhe në një rast të tillë afatet ligjore janë të gjitha të mundshme që brenda marsit të vitit që vjen referendumi të jetë i kryer. Por sigurisht që gjitha do vullnetin e mirë. Ristani është i vetëdijshëm se kryeministri do përdor çdo mundësi për të rrëzuar kërkesën e tyre në kuvent, pasi sipas tij Rama është i kapur nga mafia dhe për këtë arsye riktheu këtë ligj. Tashmë Rama është vendosur kundër interesit popullor, i kapur nga sigurisht nga interesat e bandave të krimit dhe të mafias. Ai u detyrua ta risjellë ligjin e plerave në parlament për ta bërë ligj dhe për t'i ri dhënë mundësinë mafias plerave që të depozitojnë në Shqipëri mbetjet e saj. Por në kushtet kur kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar rrëzimin e kërkesës për referendum, çështja komplikohet dhe Partia Demokratike ka menduar një plan B. Një hap i dytë do jetë që të ftojë popullin që të mbledhë firma në rast se Rama do të rrëzojë referendumin për ta realizuar referendumin. Është një hap i sigurt, por është një hap që do të avanojë çështjen duke e kaluar një vit më vonë. Në qoftë se opozita nuk do t'ia dalë që ta anulojë këtë ligj, duke përdorur hapësirat kushtetuese dhe ligjore, atëherë aksioni randës do të jenë protestat. Por cilat janë rrugët kushtetuese dhe ligjore që ndiqen për një referendum të përgjithshëm? Kushtetuta përcakton dy rrugë për të çuar vendin në një referendum popullor. E para, kuvendi me propozimin e jo më pak se 1/5 të deputetëve, që në këtë rast i bie 28 firmëtar, ose me propozimin e Këshillit të Ministrave, mund të vendosë që një çështje ose një projekt ligji një rëndësie të veçantë të shtrohet në referendum. Që nisma të konkretizohet, ajo duhet të marrë miratimin e shumicës parlamentare, ndërsa rruga e dytë është ajo që lidhet me qytetarët. Populli, nëpërmjet 50.000 shtetasve me të drejtë vote, ka të drejtën e iniciimit të një referendumi të përgjithshëm. Në të dyja rastet është gjykata kushtetuese, që shqyrton kushtetueshmërinë e çështjeve, për të cilat populli duhet të vendosë.